nuk e kemi një edukimi cili promovon barazim. Kemi qenë shkollat e Kosovës edhe kemi pa që shkollat e Kosovës djemë, hala vazhdojnë me mendu që prona është e tyne e nuk është edhe e motrave. Edhe kjo qasje tolerohet hala në shkollat tona. Na ende nuk kemi strategji kombëtare, qysh kemi me trajtu në elementin tjetër, në ato që na e qujmë në universitet, në institucionet e tjera, njërën se qysh na kena mi qasje të këti fenomeni. Na ende nuk kemi qasje, kisha me thonë edhe fetare, ndaj këti problemi, pra na ende kemi imam edhe njerës të cilë në përmjet fes e minojnë të drejten e grus për me pas pronë dhe për me pas të drejta të barabarta mbrenda familjes. Na ende kemi imam që janë pjesë të bashkisë fetare të bikut në Kosovë, të cilë sot promovojnë në vazhdimësi që grus du të mi u dhonë du të drejta ose du të mi u nalë du të drejta. E në këto situata, kur ti e ki prirësin fetarit, cili ty të thot që grus du të mi avon do të drejta, ose du të mi anal do të drejta, qka kemi na me bo? Kemi me pas thirje për dhunë. Kur na kemi një shteti cili ende nuk na e ka promovu barazin, na kemi pas thirje për dhunë, pra na nuk i kemi prej shkaktart, fillestar të problemin. Na vazhdoj me pas një shoqni e cila promovan mos ndëshkushmërin, nuk e trajton problemin. Na ende në esens nuk kemi trajtim prej aspektit psikologjik edhe psikiatrik të se cilit rast të dhunës në familje. Kemi bo 10 analiza të trajtimit të rastëve të dhunës në familje prej bazës, prej elementit parë, prej elementit kur gruja ka shku në stacion të policisë me raportu. Sot na e kemi trajtimin e kap prej bishtit, sot na kapëm misa e kena dënu, por nuk merëm me elementin e parë, që ka trajtu a i zyrtari policisë, a i njeri cilu konë i thirën për me mbrojt edhe për me hetu rastin. Na nuk kemi sot as një hetim serios të rastëve të dhunës familje. Fatkeqësisht as një. Kur po e thëmë as një, për këtyre 10 rastëve, në se cilin rast kemi gjetë dështim skandalës të policisë të Kosovës me i hetu rastët të dhunës familje. Edhe as kush nuk u marë me hetimin edhe me trajtimin e këtyre fenomenëve. Pse po thëmë ka hetim skandalës? Ka hetim skandalës për shkak se policia e Kosovës nuk merët me shkaktarët të dhunës familje. Me motivus të dhunës familje. Në shumicën e rasteve, është një motivus tjetër për pos ati i cili ka ndodhë në këtë drejtim. Nuk merët me nanat, të cilat kanë qenë në disa raste shkaktare të dhunës familje, pra që e kanë motivu djallin me rekrun. Nuk merët me elementet të tjerë të rrethit, të cilat e kanë ditë që po ndodhë dhuna edhe nuk e kanë trajtu. Nuk merët me ata që i kanë dhonë armë, këtyne njerëzve që po i bojnë vrasjet. Pra, në asë një rast në nuk kena bastisje masive për një zbulu kushe u ka dhonë armë, dhe si rjedhoj në nuk kemi logarithonje për ata që kanë toleru dhunën. Mas nej e kemi edhe problemin tjetër. Krejt të raste, në kemi krejt rrethana lehtësuse të zbulume, edhe nuk kemi vendime finale për me trajtu problemin. Nëse dikush për motive të gjelozis ka ushtru dhunë familje, a i njeri ka probleme psikologike edhe psikiatrike, gjykata jonë nuk urdhënon me i dërgu njerës në trajtim psikiatrik për shkak me a trajtu motivin. Gjelozia është smundje. Gjelozia duhet me shku mu trajtu në klinik të psikiatris. Gjykata duhet me urdhënu këta njerës me shku mu trajtu. Jo vetëm i dërgu në burg, jo vetëm i avon lidën e me qovë, po duhet thjesht me obligu që një doktor, një psikiatr me nga tregu njeve që aj motiv është trajtu, edhe kjo njeri është shëru. Nëse nuk është shëru, këta nuk jam si që keshë të smur. Këta njerë nuk gudhën me dalë për i burgut, nëse nuk jam shëru. Kjo është normalja jo, kjo është norm, kjo është sjellje e bazume në norma të kriju me maherët. A është norm, a është smundje. Cila? Që po fletë, kjo po fletë që për gjelozi kresha, po fletë për një gjelozi që duhet me shku mu trajtu. Për shkak se prej gjelozis... Po vetëm neri për thëtë që nuk është që ka të bëjë kjo punë me gjelozi, ka me normë, pra, kur nana i thëtë djallit rehe grunë, kjo normë. Nana që i thëtë djallit rehe grunë, du të me shku në bërë, bërë majë. Aja nuk ka grunë mas parë. Po, për këptën, kjo... Aja du të me pasë edhe aja ka një traumë, edhe ato e ka rehe baba. Edhe aja du të me kuptu që rahja nuk është normë, shëqnore. Du të me ndru vlerë, du të me ndru vlerë.